Mbar opinioni publik, ka bërë reagimet e tij për rastin e Luizelit, statusi i radhës ka qenë ai opinionistit Big Brother VIP Kosova Olti Currit. Në Instastorin e tij ai ka shkruar: "Sa shpejt dolën analizat, një palë analiza urine vonojnë 2 orë, apo ka qenë tampon Covid rapid." Duke theksuar se vlen të thuhet se opinioni Olti Currit nuk mund të kalojë parën në sy.